Atëherë unë po ju përshëndes të nderuar përfaqësues të medjave, nderuar qytetarë të Republikës Kosovës, në cilësi të palës autorizuar sipas nenit 113 paragrafi 4 të Kushtetutës së Republikës Kosovës, posa dorëzuam në gjykatën kushtetuese kërkesën për vlerësim të kushtetutshmërisë të rregullores numër 07/2025 për procedurën e pranimit në shërbimin civil të miratuar nga ana Qeverisë Republikës Kosovës me datë 5 qershor 2025. Kjo është tentativë e radhës e nivelit qendror për të ndërhyrë në punët e komunave, për të acentuar autonominë komunave, autonomi kjo e garantuar me kushtetutë dhe me akte ndërkombëtare, si dhe me ligjin për veçëveriqe lokale. Komunat nuk do ta lejojnë një gjë të tillë. Rregulloria dorëzuar sot në gjykatën kushtetuese për neve është kundër kushtetuese, sepse parashen një sistem të centralizuar të rekrutimit për shërbimin civil, ku procedura e rekrutimit do të zhvillohen nga Departamenti për Menaxhimin e Zyrtarëve Publik në kuadër të Ministrisë së Punëve të Brendshme. Kjo çështje, kjo mendësi e qeverisë është kundër kushtetuese, është kundër ligjore dhe presim që këtë ta konfirmojë gjykata kushtetuese e Republikës Kosovës. Ne ju besojmë institucioneve tona të drejtësisë, ne i besojmë gjykatës tonë kushtetuese dhe presim t'i konfirmojë këto pretendime. Presim të konfirmohet se qeveria e Kosovës edhe kësaj radhe fatkeqësisht ka shkelur kushtetutën, ka shkelur aktet ndërkombëtare të zbatueshme në Kosovë, siç është Karta Evropiane për Veçëveriqe Lokale dhe standardet e Komisionit të Venecias. Faleminderit shumë. Nëse sigurisht që vendimi i gjykatës kushtetuese nuk mund të mendohet ose prejudikohet, megjithatë pse e shihni kaq të dëmshëm për nivelin lokal këtë udhëzim? Sepse bjen kundërshtim me frymën e decentralizimit të pushtetit lokal, sepse ndërton marrëdhënie të paqëndrueshme midis pushtetit lokal dhe pushtetit qendror, sepse është ndërhyrje në kompetencat e pushtetit lokal, pra në kundërshtim edhe me ligjin për veçëveriqe lokale, sepse është edhe në kundërshtim me frymën kushtetuese, sepse është në kundërshtim edhe me Kartën Evropiane për Veçëveriqe Lokale. Pra, nuk është hera e parë që ka një tentativë, ka një insistim të centralizohet gjithçka edhe t'ju cënohet pariparueshëm autonomia e komunave të Republikës Kosovës. Prandaj ne besojmë që gjykata jonë kushtetuese do ta shqyrtojë me shumë seriozitet, pra me vëmendje të veçantë, dhe shpresojmë dhe besojmë natyrisht që do t'i konfirmoj drejtësinë e përpjekjes tonë në mjet juridik, ne po e shfrytëzojmë si asociacioni i komunave, dhe unë jam i lumtur që komunës Rahovec i ka ardhur radha që t'jetë përfaqësuese e asociacionit komunës që dorëzon një lëndë shumë serioze në gjykatën kushtetuese dhe që kishmi dhënë zgjidhje mbrojtjes së të drejtave, të kompetencave të pushtetit lokal, të komunave të Republikës Kosovës, përpjekje e cila po vazhdon me cënu këto kompetenca, me cënu këtë autonominë nga ana e nivelit qendror. Pra, nuk është rasti vetëm, edhe shpresojmë që gjykata kushtetuese na sjell sa më shpejt që është e mundur vendimin dhe natyrisht të kthehemi në normalitet dhe komunat t'i menaxhojnë procedurat e rekrutimit përmes menaxherëve të personelit që e ka çdo komunë, dhe natyrisht jemi edhe në pajtim me ligjin për veçëveriqe lokale, edhe në pajtim me frymën e Kushtetutës Republikës Kosovës, po edhe në përputhshmëri me Kartën Evropiane për Veçëveriqe Lokale. Ditën e mirë, bro. Ju përshëndesim.